Holanda, që njihet një nga vendet më euroskeptike, ka marrë drejtimin e presidencës së radhës të Bashkimit Evropian për 6 muaj të ardhshëm. Prioritetet e presidencës holandeze do jenë kryesisht siguria ndërkombëtare dhe ulja e numrit të azil kërkuesve në Europë. ABC News ka pyetur dy gazetarët holandezë që mbulojnë Ballkanin se çfarë mendojnë ata për imazhin e Shqipërisë në Holandë dhe shanset për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Als hier mensen uit Albanië in Nederland komen en zeggen dat ze vluchten voor Un mendoj që kryeministri ynë ka bërë të qartë që ardhja e migrantëve duhet të frenohet. Kjo vlen edhe për shqiptarët, pasi nuk kanë asnjë të drejtë për azil. Holanda ka marrë shumë masa shtrënguese për të ulur numrin e azil kërkuesve nga Shqipëria, por besoj që ju e kuptoni çfarë imazh të keq i bëjnë ato vendit tuaj. Më kanë thënë vetë që në Shqipëri njerëzit vdesin për bukë dhe që ata janë larguar prej qeverisë së tyre. Kjo sigurisht nuk ka si të konceptohet pozitivisht këtu në Hollandë. Kjo të ngren shumë pyetje dhe të bën të dyshosh nëse vendi është gati për integrim në Bashkimin Evropian. Imazhi i konstatuar nga gazetari Servaz van der Laan mbështetet dhe nga Gyrka Jansen, i cili punon për revistën The Post Online. Në 2015-ën kemi parë që shumë njerëz nga Shqipëria kanë ardhur këtu në Holland. Shqiptarët janë pjesë e listës top 5 në Holland. Për Holandën është shumë e rëndësishme që emigracioni masiv të frenohet. Për shumë veta është fenomeni çuditshëm. Si ka mundësi që nga një vend i Evropës të vinë kaq shumë veta të kërkojnë azil në Holland? Ne shohim një rritje të madhe të azil kërkuesve nga Shqipëria. Padyshim kjo gjë do të ndikojë në imazhin e Shqipërisë këtu në Holandë, jo në një mënyrë pozitive, mendoj unë. Holanda vitin e fundit ka patur një fluks të lartë të azil kërkuesish, ku bëjnë pjesë dhe shqiptarët. Fluksi i tyre ka qenë aq i lartë sa numri është i barabartë me të gjitha kërkesat së bashku të bëra në 15 vitet e fundit nga shtetasit shqiptarë.